thash në fund krejt se kapit që dërsen, jo marrë vishmi u vjet një fjallë. Apo ndryshojmë, apo vazhdojmë. Apo ndryshojmë, e qasë. Atëhera këtu në pjudhojmë, vazhdojmë ju ku jeni njësë, neve dojmë shku rrugë tjetër, dojmë ndryshu, se me të vërtit, edhe zona ku jemi, edhe fshatë botush, po edhe ku sharja këtu ofër, edhe përgjithsisht prejka keqe, meritojnë jetë matë mirë, meritojnë një standard matë mirë, meritojnë një realitet në ndryshe. Unë këmë rejtë disa herë këtë rrugë, kemi shku në koshare, edhe për të bërë respektin edhe nderin për lavdin e luftës koshares, për të shkjetë. Për të shkelë në piken ku dikur ka shënu ku finin shqiptaro-shqiptar, për gjithashtu dhe për partë vendin, ku me të vërtet, se ne kemi shumë vendet lavdishme, po me të vërtet, një vend i cili e tregon lavdin, trimrin, po edhe vizionin e atyre luftetarve, atyre djemve dhe vajzave, që kanë marë pushkën, po edhe që i kanë donë nëmë këti vendi. Aje që ka shë atje, po shumë histori, shumë patriotizëm, po që ka shohim, shohim munges zhvillimit. Koshorja njëjtë, sikurse dhe Godeni, sikurse dhe Zylfaj, sikurse dhe Morina, jenë zona kufitare që nështë ta kanë hekë zit e ullimit edhe kanë donë shumë për luft e për liri në vazhdimësi. Nuk kanë kursy asë gjë prej vetës, kanë qenë fronti i parë, qoftë në bordje të armëve, qoftë në ato se që ka ushtria Jugoslave, pasaj dhe policia Jugoslave, kanë doshë me bombë për bulat, se ka qenë zona të skajshme kufitare. Po sot në liri, unë e thëmë me përgjithësit pëllot që nuk ju ka këthy vlera, nuk ju ka këthy me investim gjitha jo vlerë e gjitha jo sakrificë që e kanë bo. Pse gjithë zona kufitare është e depopullume. Krejt këto fshatë në krejt të rajone, popullësia ka ra poshtë, munges të rrugës, munges me ndërtimit shpijave. Problemi tjetër është shtrirja rjetit kanalizimit. Lumi që kalon në projekt keqe, sot është ma i kontaminum se kur dëherë ma parë. Vende paraqetet rrezik për shpit që jënë ofër, njëjtë si kurse paraqet rrezik edhe Lukaci e Krena në Gjakov, edhe Drini në anën tjetër të hasit. Sot, lumejkjën pasuri nuk duhet tjenë rrezik asë për banorët e gjithashtu duhet shfrytëzohen ma tepër edhe për bujtësin. Programi jënë e parashet që faza e parë primare edhe me emergjente tjetë shtrirja rjetit kanalizimit edhe ujësielësit. E dyta, regulimi i shtratit lumit, pastrimi për edhe zgjerimi ati shtrati dhe anësh vendosja e regullimi i hapsirës për eci dhe për shtigjet biciklizmit. Nuk mundet askush mi mohu një fakt, që nëse kalon këndej, i haron problemet me cilat balafaquen fshatar qdo dit, e shep bukurin e natyres. Bukurin cilin Zoti ka falë e për i cilis duhet me përfitu njereu. Përveç aktivitet bujqësis edhe blektoris, duhet shfrytëzohet edhe për turizm. Disa herë kom eci në këtë anë, e përmenda ma herë në Goshare, kemi eci në kam e kilometra në tona. Edhe une nuk mujt mi janë ashkallu faktin e me bukra hastime me vendet si që në Gjermania, Zvitra, që kanë anë malore e që ofrojnë kësi bukurie. Kjo duhet jetë në hartën turistike të Kosovës. Nuk bënë që dikush dhe vjenë në Kosovë, të shkonë në Prishtinë, në Prizren, e ta në ashkalloj Gjakovën. Se Gjakova, komuna Gjakovës, ka aqë shumë vende që munden mu vizitu, aqë shumë histori që munden mu të regu, sa që dikujna i duhet jo një ditë o gjysë dite, po 2-3 ditë me i kalu në për komunë Gjakovës edhe mu pinë që njerës e kësaj treve, njerës e kësaj toke, jë njerës punëtor, jë njerës patriota, jë njerës që kur nuk kanë kursy për vendin e vetë, po nga një herë është mëdhecia ajo cila i qetë prej binarve proceset që duhen me qenë në rrugë të drejtë. Sot, krejt Kosova, po jo vetëm Kosova, po edhe vendet, që unë i kom kalu edhe miqët e mi në përbot, sot unë përgëzojnë e përgëzojnë Gjakovën me kandidimin e Mimozës për kryetarit komunës dhe gjithë e presim e mirë presim. Unë marë me qindra SMS-a, mesaje, ku thonë Gjum Gjakova kryetarin që do të ketë. Rëndaj, unë një falemderojnë. Në falemderoj juve shumë. Unë me shumë në Gjakovë një mobilizim shumë të madhë, krejt qytetarëve, krejt shtresave për Mimozën, dhe do të quja koalicionin më të madhë që ka ndodhë në herën në ruzullin e Kosovës, për arsye se këtu jonë qytetarët që ka mbo
në përmesë soqatave tyre, partive tyre që kanë bërë koalicion për të shimë. Dhe Mimoza, si gjithmonë, do tjetë ndoshta kryeshëptorja e denjtë.